Unë ka pas dyqanin më të vogël këtu. Sa dushëm më tepër se 200 milion lekë. Çfarë tregton? Vetëm neve, unë më i vogli, po tjerët që kanë më shumë këtu. Unë tregtosha çorape. Çorape dhe kështu geta, streçe, gjona kështu. Unë kisha një, goca kishte dy. Goca u dogj komplet. Punoni familjar. Kondinjer mërena. Po këtu tani na u bo pallati këtu kemi Raldin edhe na sollën këtu. Ja, llamarinat që kanë bo këtu. As nuk na i siguroshin. U lidhën me bashkinë dhe ja. Oj, nuk na i siguroshin, oj. Kemi vajt ke sigurimet me këtë lloj. Me këtë lloj ndërtimi këtu nuk sigurohet asnjë gjë. Sa qira? Për cipër. Unë pagosha 570.000 lekë. Po vajza? Më shumë se 1 milion lekë. Ore të vitë verifikojnë. Shpërblim total të Ka ardhë për fajin ton, ka ardhë për fajin e këtyre se ka marrë aty ka plas. Ke panelet që kam vonë këto, ke panelet, ka plas aty. Nga llafet dhe shikojnë kamerat, janë kamerat. Ose do t'im qefin. Ju kishit kamera vetë? Ore ne pak kohë kemi këtu, ore. Ne pak kohë kemi, ne kemi 5-6 vjet këtu. Ja 10 vjet, as 10 vjet s'ma merr mendja. Po kemi gjithë jetën tonë, se të gjithë i fusim këtu.